marrëveshje mes krerëve të qeverisë shqiptare dhe alienëve? Nuk mund të them alien, por katakuar. Katakuar? Po. Edi Rama? Po. Të gjithë krerët e shteteve nuk janë rastësisht aty ku janë. Dhe janë aty për shkak të alienëve? Jo, por përzgjidhen. Nga alienët? Dikush tjetër që është nën ta e përzgjedh. Jo të gjithë mund të kenë kontakt me ta dhe të kenë mundësi që të ti lutem, siç mund t'i lutem një individ do bëhem kryeministër apo do bëhem. A mund të jemi udhëhequr ne në historinë shqiptare nga alien? Ndikim, por jo të udhëhequr. Ndikim nga alienët? Pa. Pra Edi Rama nuk është një alien. Jo.